Ubăltirie! Ubăltirie! Sa liberisës në ratë parë! Edi Ramës në ratë dytë! Dhe ubëltirie të gjithë politikanëve shqiptarë! Se do të ishte një turp i madh dhe do të ishte një mosmirnjohje e madhe në rast se ne tani që jemi vend antar i NATO-s nuk do të garantojmë për herë të parë zgjedhje të ndershme dhe të lira. Nuk duhet të vëmë në pikpyetje asë kredibilitetin e shtetit tonë që antar i NATO-s dhe asë kredibilitetin e NATO-s si një aleancë e lirisë, si një aleancë e demokracisë. Shqipëria e premtimeve të mbajtura është një ëndër, sepse shumë është thënë, por pak është bërë në këto 18 vite. Por të gjitha këto sfida nuk do të ngelen më ëndra për të gjithë ne, sepse ne kemi një program të qartë që i bën këto ëndra realitet dhe besoj se me votën tuaj, me votën e Vlorës, me votën e shqiptarëve në 28 qershor, ne këto ëndra do t'i realizojmë dhe standardet europiane do t'i vendosim këtu në Vlorë, këtu në Shqipëri, në vëmën tonë. Ndaj, besoj se koha e fjalëve boshe dhe premtimeve të pambajtura po mbaron në 28 qershor, fillon një epokë e re, epoka e punës, epoka e veprave të realizuara, epoka e premtimeve të mbajtura dhe të sigurta. Ne e dim se problemi më i madh i vendit sot është papunësia dhe varfëria. Dhe ne kemi programe të qarta për të kundërvënë varfërisë përmes programeve të punësimit. Ne kemi programin e punësimit jetik që do të thotë se për çdo familje që nuk ka një pagë, që nuk ka një të ardhur, që është në një situatë të rëndë ekonomike, në minimumin jetik, të ofrojmë një vend pune përmes programit të nxitjes të investimeve publike pranë komunitetit. Ne, përveç punësimit jetik, kemi një plan konkret dhe të mirë studiuar me specialistët tanë dhe me këshilltarët tanë, vendas dhe të huaj për të garantuar krijimin e 100.000 vendeve të reja pune të qëndrueshme gjatë 4 viteve të ardhshme, duke krijuar hapësira dhe një perspektivë krejt tjetër për biznesin. Ne do ta vlerësojmë biznesin si partner. Ne nuk do ta ndihmojmë biznesin me fjalë të bukura dhe duke i futur fikën pas shpine, sikur se bën edhe qeveria aktuale. Ne do të jemi mirënjohës çdo biznesmeni, çdo supermarketi, edhe për një vend të ri pune që do të hapi, jo me fjalë, por me politika konkrete, fiskale dhe lehtësuese, sepse për ne është e shenjtë, është e shtrënjtë çdo vend pune për çdo shqiptar dhe çdo shqiptare që do të mbajë me dinjitet dhe të rrisë dhe të shkollojë fëmijët e tij në mënyrën më të ndershme. Ne kemi treguar qartë që nuk dim vetëm të kritikojmë. Ne kemi bërë projekt ligje. Kemi bërë një projekt ligj të shkëlqyer për nxitjen e investimeve në sektorin elektroenergjetik, i cili në rast se do të ishte miratuar nga qeveria aktuale, do të kishte bërë të mundur sot përfundimin e shumë veprave të rëndësishme hidroenergjetike në të gjithë vendin. Ne kemi bërë një projekt ligj të shkëlqyer për kujdesin ndaj moshës së tretë në shërbim të pensionistëve dhe të pensionisteve të Shqipërisë. Por për fat të keq, as ky projekt ligj nuk mori një përgjigje pozitive nga qeveria aktuale, sepse Sali Berishës pensionin ja sigurojnë fazliqët, dërsa pensionisteve dhe pensionisteve të Shqipërisë është shteti dhe shoqëria që duhet të garantojnë ato shërbime sociale të cilat shprejnë minjojnë tonë për punën dhe sakrificat e tyre për dekadat e tëra. Ndaj miratimi këti projekt ligji për moshën e tretë do tjetë një nga vendime tona
pas zgjedhjeve të 28 qershorit, duke u ardhur në ndihmë dhe mbështetje të paktën 380.000 pensionistëve dhe pensionisteve në të gjithë vendin. Ndaj, miqtë e mi të shtrenjtë, blonjat, ju falenderoj për bashkimin tuaj. Me LSI-n dhe me të gjithë të aksion të madhë, qytetar dhe adetar, për të nxjerë, përfundimisht dhe paqësisht në pension Sali Berishën në 28 qershor dhe për të sjellë Shqipërisë një qeverisje të majtë, progresiste dhe sociale, një qeveri të lidhur me njerëzit, një qeveri që do të lumë varfërinë duke bashkëpunuar me të gjithë shqiptarët.